Ky emision mundësohet nga Spitali Amerikan. Përshëndetje të dashur shikues, jeni me emisionin Shneta në të 7. Në qendrën klinike universitare të Kosovës është hapur më në fund spitali pediatrik, i cili është donacion nga Emiratet e Bashkuara Arabe në vlerë rreth 22 milion euro. Në këtë spital janë të vendosura 3 shërbime të QKUK-s, kirurgjia e fëmijëve, hematologjia me onkologji, si dhe klinika e neonatologjisë. Në këtë të fundit trajtohen foshnjat e porsalindura në klinikën e ginekologjisë, por edhe foshnjat të cilat referohen nga jashtë. Ne sjellim një intervistë me drejtoreshën e klinikës, doktoreshën Hajrije Ismaili, e cila tregon se si bëhet trajtimi i fëmijëve në këtë klinikë, flet për hapësirat e reja, por edhe për nevojën për investime për avancimin e shërbimeve të mëtutjeshme. Spitali pediatrik kirurgjik në QKUK, i ndërtuar me donacion nga Emiratet e Bashkuara Arabe, është hapur rreth 6 muaj pas përurimit. Në objektin, i cili ka kushtuar rreth 22 milion euro, janë vendosur 3 shërbime të klinikave neonatologji, kirurgjie fëmijëve dhe hematologjia me onkologji. Drejtoresha e klinikës së neonatologjisë, Hajrije Ismaili, ka treguar për zhvendosjen e foshnjave në hapësirat e reja, si dhe për funksionimin e klinikës. Atëherë, në fund të muajit mars, ne si klinik e bën transferimin e kujdesit intenziv neonatal në hapësirat e reja. Ishte dukuri e rrallë të kemi pak foshnje, ato ditë kishim pak foshnje në kujdes intenziv dhe të gjitha foshnjet u transferua në gjendje stabile. Filluam punën në ambientet e reja, është një njësi e kujdesit intenziv neonatal me 44 shtretër, do thot një mega njësi, e cila është duke vazhduar funksionimin e saj me anë të mikrosistemeve klinike, për shkak të kujdesit sa më cilësor karshit të porsalindurit. Do thotë kemi njësi të foshnjat e kohortuara prematuritetin, do thotë si njësi e veçantë, me pesha të ulta, do thotë me prematuritet të hershëm deri në 34 javë. Pastaj kemi njësinë e kujdesit intenziv me foshnjet premature të vonshme për 34-37 javë, dhe foshnjë tjera të cilat lindin në klinikën obstetrike ginekologjike dhe ka nevojë për trajtim në kujdesin intenziv neonatal, do thotë foshnjë të cilat lindin në gjendje të rëndë, qoftë me asfiksion perinatal, me pneumoni, me anomali të ndryshme dhe të tjera. Gjithashtu e kemi edhe kujdesin, një hapësirë është e dedikuar për pranimet nga jashtë, edhe aty do thotë kemi një njësi të izolimit ku e kemi foshnjët me bronjolite, do thotë se zakonisht shkaktuara me virusin respirator sincicial dhe të tjera në njësinë e radhës, do thotë ka mjaft njësi dhe kjo po na mundson në punën që të funksionojmë ashtu si është dashur gjithmonë, mirë po foshnjët gjithsesi janë trajtuar edhe në njësinë e kujdesit intenziv neonatal të vjetër sipas standardeve. Atëherë, ne kemi, do thotë, në kujdesi intenziv neonatal është me 44 shtretër, e kemi pastaj kujdesin gjysmë intenziv, i cili gjithashtu është me 50 shtretër dhe janë diku 100 shtretër në telehonat. Janë foshnjë të cilat lindin me rrugë normale edhe me operacion dhe qëndrojnë pranë nanave të tyre foshnjët fiziologjike. Këto foshnje do të e kanë një trajtim të denjë, që nga salla e lindjes, foshnjët janë pranë nënës, do të shkojmë sipas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, gjithmonë pranë nënës transferohen në dhomat e tyre në repartet përkatëse dhe vazhdimisht do të thotë jemi duke e respektuar ato rregulla të mos bëjmë do të thotë një distancë me nënën, gjithmonë janë pranë nënës. Ismaili tutje tregon se në neonatologji trajtohen të gjithë fëmijët që lindin në klinikën e ginekologjisë, si dhe nga referimet që vijnë nga jashtë.
Të lindur të gjallë kanë qenë në klinikën obstetrike ginekologjike 8875 foshnje, ndërka që pranimin nga jashtë kanë qenë gjithsej 616 foshnje. Klinika neonatologjisë më lejoni të them se funksionon si e vetme në nivel të Kosovës, si klinike neonatologjisë, ofron shërbime të nivelit primar, sekondar dhe terciar. Mjekon të gjithë fëmijët të lindur të gjallë në klinikën obstetrike ginekologjike dhe referimet të cilat na bëhen nga jashtë, qoftë ambulantor, nga spitalet regionale dhe më duhet të përmendi se ajo që e kemi sfidë dhe synojmë ta realizojmë me anë të kërkesave të vazhdueshme të cilat i kemi bërë, të rrisim stafin e mesëm shëndetësor, në mënyrë që të ofrojmë sa më cilësore shërbime shëndetësore. Neonatologja flet edhe për problemet më të shpeshta me të cilat përballen foshnjat premature. Ajo thot se vdekshmëria vitin e kaluar ka qenë prej 16 promilave. Ne e kemi pas vitin e kaluar, flas për vitin 2021, kemi pas një vdekshmëri prej 16 promilave. Mirë po, kur e shikojmë, do thotë në këtë përqindje, atëherë e kemi fëmijë të cilët kanë qenë me peshë ekstreme të ulë të lindjes, flas prej 500 deri 990 gram, kanë qenë 67, që i bie 24,66% e këtij numri të gjithëmbashëm të foshnjave të cilat do thotë nuk kanë pasur një përfundim të keq. Ndërka që në raport me fëmijët të cilat janë pranuar nga jashtë, fëmijët të vdekur kanë qenë 3,89% gjithsej të 24. Mirë po mirët parasysh se këto foshnje vinë do të thotë ndoshta në gjendje të vonuar dhe të gjitha këto do të thotë kontribojnë në rritjen e kësaj shkalle të vdekshmërisë dhe smundshmërisë. Prej patologjive të cilat prin janë do të thotë prej atyre më të rënda, janë asfiksioni perinatale me komplikimet e tyre, prematuriteti, anomalitë kongenitale, janë infeksionet edhe sëmundjet e rara. Ismaili ka treguar edhe planet dhe kërkesat e klinikës për të avancuar shërbimet më tutje. Një prej këtyre çështjeve është edhe transporti neonatal për të cilin është inicuar tash disa vite, por ende nuk ka përfunduar. Do thotë ne vetëm i kemi është një numër i konsiderueshëm i specialistëve, me numër të specialistëve pothuajse mirë jemi të mbuluar për t'i ofruar shërbime cilësore shëndetësore, varësisht prej do thotë e kemi ashtu si e përmenda, i kemi kohortuar në grupe këto foshnjet, dhe kemi grupe të cilat janë grupacione të cilat do të mirën me problematika të veçanta. I kemi grupe të studiuese, kontrolluese, të cilat do të mirën me ekskluzivisht me reanimim, do të mirën me të gjitha, mirë, po një grup specifik do të mirët me një patologji më specifikisht. E kemi reanimimin, e kemi kujdesin respirator, e kemi kardiologjin dhe hemodinamikën neonatale, e kemi nutricionin, gastroenterologjin, ajo që do thotë është shumë e rëndësi, e kemi do thotë edhe grupin i cili do të mirët me menaxhimin, në fakt edhe mirët me menaxhimin e dhimbjes dhe sedacionit, grupi i cili mirët me infeksionet neonatale, grupi i cili do të mirët me procedurat invazive. Ne realisht realizojmë shumë procedura invazive, mirë po do të synojmë edhe kemi prioritet të bëjmë inserimin e vijave të thella venoze. Këtë synojmë të realizojmë këtë vit me anë të trajnimit të stafit caktuar i cili do të mirët me këtë. Grupi i cili mirët me neurologji neonatale, realisht ekipa është e trajnuar, pothuajse e gjitha për përdorimin e ultratingullit, procedurave jo invazive. Pastaj e kemi synim ta jetësojmë, ajo që do të thotë është fol gjatë dhe është punu gjatë në këtë drejtim është transporti neonatal. Dhe të gjitha këto do të ndikojnë që të rritet cilësia e shërbimeve shëndetësore. Transporti neonatal për shkaqe teknike nuk është realizuar. Jemi në kontakt me struktura drejtuese shëndetësore të vendit tonë dhe e kemi mbështetjen për që sa më shpejt t'i tejkalojmë këto dhe t'i realizojmë këtë objektiv
Stafi është i trajnuar, sërisht edhe një herë do të bëjmë ripërtritjen e njohurive dhe synojmë sa më parë të realizojmë. Në vazhdim sjellim një historie për trajtimin e problemeve të shpinës. Hernia diskale është një prej problemeve më të shpeshta, e cila trajtohet përmes metodave kirurgjike klasike, por së fundi aplikohen edhe metoda të reja, për të cilat do të flas ortopedi i njohur turk në Spitalin Amerikan në Kosovë, Dr. Kamil Kose. Hernia diskale zakonisht ndodh si rezultat i konsumimit gradual ose degenerimit të disqeve të shtyllës kurrizore. Me kalimin e kohës, disqet e shtyllës kurrizore humbasin një pjesë të përmbajtjes së ujit, duke i bërë më pak fleksibël dhe më të prirur për të pësuar dëmtim, madje edhe rupturë. Disku i prekur nga hernia diskale mund të shtyp nervat që ndodhen pranë duke shkaktuar dhimbje si edhe dobësim apo mpirje të gjymtyrëve, por ka edhe raste kur nuk shoqërohet me asnjë lloj simptome. Shkaku i mirëfillt i shfaqjes së hernisë diskale nuk është i mirë përcaktuar. Mund të shfaqet si rezultat i ngritjes së peshave të rënda dhe rrallëherë mund të vijë edhe nga traumat e shpinës apo mund të jetë edhe gjenetike. Për këtë temë do të flasim me ortopedin Dr. Kamil Kose në Spitalin Amerikan në Kosovë. Mjeku nga Turqia është specialist i ortopedisë dhe traumatologjisë që nga viti 2004 me interes të veçantë në problemet e shpinës. Ai ka mbajtur trajnime në SBA e Gjermani, ndërsa ka zhvilluar disa teknika dhe pajisje kirurgjikale, si dhe ka publikuar rreth 200 punime shkencore. Disc herniation is a very frequent pathology. Është një patologji shumë e shpesh. Approximately 75 to 80% of people have back or neck pain in their lifetime. Përafërsisht 75 deri në 80% e njerëzve kanë dhimbje të shpinës ose të qafës në jetën e tyre. And the majority of these cases are disc-related pathologies. Dhe shumica e këtyre rasteve kanë lidhje me patologjinë e disqeve. With a rough estimate, it can be said that in the general population, 10% have disc pathologies. Mundet me u thënë se në përgjithësi gjithë gjenerata, do të thonë gjithë popullata, 10% e tyre kanë patologji të disqeve. It can be in the form of herniations. Mund të jetë në formën e hernive or disc degenerations. Ose degenerimi i diskut. There are also facet joint related problems. Gjithashtu ka edhe probleme me fasetat e nyjeve. Disc herniations generally start with back pain. Herniat e disqeve zakonisht fillojnë me dhimbjen e shpinës. As the disc material gets out of the disc and compresses a nerve root, it becomes a leg pain. Në momentin që disku del, domethënë jashtë rrezës së tij, godet nervin edhe tani fillon dhimbja e këmbëve. This leg pain can be accompanied by numbness. Kjo dhimbje e këmbëve mundet të shoqërohet edhe me mpirje të këmbëve. In lumbar disc pathologies, në patologji të diskut lumbar, people generally complain of back pain going down the whole leg. Njerëzit ankohen për dhimbje të shpinës, e cila vazhdon deri në të gjithë këmbën. In the case of cervical disc pathologies, në rastet e patologjive të diskut cervikal, it generally starts with neck pain. Zakonisht fillon me dhimbjen e qafës. Then it goes to the shoulder and down the arm. Dhe pastaj vazhdon me shpatull deri në fund të dorës. This can also be accompanied by numbness. Edhe kjo mund të shoqërohet me mpirje. And also a loss of power. Dhe gjithashtu humbje të fuqisë të dorës. Ortopedi tregon tutje metodat e reja për trajtimin e hernisë diskale. Ai thotë se në kohët e fundit po përdoren 2 lloje të injeksioneve, të cilat i ndihmojnë pacientët që të reduktojnë inflamacionin dhe lehtësimin e simptomeve të pacientëve. The classical treatment in disc pathologies is medical treatment.
Trajtimi klasik në dhimbjet e problemet e disksheve janë metodat medikale plus physiotherapy. plus fizioterapin, But recently, por kohët e fundit we are using more and more injection treatments. po përdorim më shumë injeksionet. We can show Mund t'ju tregojmë. there are two types of injections. Janë dy lloje injeksionesh. One is into the canal, Njëri është në kanal, the other one is into the disc. tjetri është në disk. These help reduce the inflammation caused by the herniation Kjo ndihmon në reduktimin e inflamacionit që shkaktohet nga hernia and help relieve the symptoms of the patient. dhe ndihmon që të lehtësojnë simptomat e pacientit. When these are not enough, Kur nuk janë të mjaftueshme këto, operative treatments come. hyn në punë trajtimi operativ. Classical operation is a microdiscectomy where you open the skin and do the operation with a microscope. Operimi klasik është që ti e hap lëkurën edhe bën operimin me mikroskop. But recently, Për kohët e fundit we've been using endoscope, kemi filluar të përdorim endoskopin, just like we use in the knee joint, for example. siç i përdorim për nyjet e gjurit. With a camera, we go in, Me një kamerë hyn brenda and from a second opening, we use it as a working portal. nga një hapje e dytë, të cilën e përdorim për të punuar. With the camera, we see the environment, Me kamera ne monitorojmë ambientin and from the other opening, we take out the herniation. dhe nga hyrja tjetër ne heqim hernin. In a classical microdiscectomy, Në një mikrodissektomi klasike, we open the skin like 2.5 to 3 centimeters, e hapim lëkurën 2 deri në 3 cm, and also cut the muscles. e i presim muskujt, With endoscopic techniques, ndërsa me metodën endoskopike we just create two 5 millimeter openings, krijojmë vetëm 2 hapje 5 mm and we don't cut the muscles. dhe nuk i presim muskujt. So recuperation after surgery is much easier. Kështu që rikuperimi mas trajtimit është më i thjeshtë. In addition to this, especially in the cervical spine, Përveç kësaj, në spinën cervikale, the traditional treatment for cervical disc herniations is to take out the disc and fuse the segment, stop motion there. E heqim diskun dhe i bashkangjesim 2 kocka bashkë. Traditional treatment is that. Ky është trajtimi tradicional. But recently, we use disc prosthesis. Por kohët e fundit përdorim protezat e diskut. We take out the disc E heqim diskun and we put a mobile disc prosthesis. Dhe vendosim një protezë mobile të diskut. So doing this, we don't stop motion in that segment. We preserve motion. Në moment që hiqen ruazat, nuk ka më lëvizje të disksheve në atë pjesë, ndërsa në moment që bëhet implantimi i diskut tjetër, domethënë ne bëjmë të mundur që të reduktohet kjo dhe ka lëvizje të kockave edhe në atë pjesë. So these are the more recent technologies that we use in disc herniation problems. Këto janë teknologjitë e fundit që përdoren në problemet e diskut. Injections, Injeksionet, endoscopic surgeries, trajtimet kirurgjisë endoskopike and prosthesis dhe protezat e surgeries diskut. to preserve mobility. We have all of these technologies here, I kemi të gjitha këto teknologji këtu, but it's also important to say these are not for every patient. Është e rëndësishme të thuhet që këto lloj trajtimesh nuk janë për të gjithë pacientët. There are still many patients who benefit from classical treatments, Janë shumë pacientë të cilët përfitojnë më shumë nga trajtimi klasik, but for a minority of patients, these techniques are applicable. por për një pjesë të vogël të pacientave këto lloj teknikash janë të aplikueshme. In a spinal unit, Në pjesën spinale there are discs anterior at the janë front, disqet e para and at the back there are joints. dhe janë kockat mbrapa. If the disc or the joints
become non-functional Nëse disku ose kockat bëhen jo funksional and they become a source of pain, dhe bëhen burim dhimbjeje, in those cases we use implants në ato raste përdorim implante, because we have to take out the pain generator. sepse duhet të heqim gjeneruesin e dhimbjes. So in those cases we use implants. Në këto raste përdorim implantet. Based on the location, those implants can be used to stop motion there, or in the case of cervical spine, we can use prosthesis to preserve motion. Bazuar në lokacionin e diskut, mund të përdoret për të ndaluar lëvizjen ose në rastin që shpjeguam për spinale, domethënë për dhimbje spinale, në mënyrë që të vazhdohet edhe lëvizja e kockave. Përdorim protezat. Mjeku thot se ruajtja e lëvizjes është mjaft e rëndësishme dhe po ashtu tregon disa nga faktorët e rrezikut që mund të shkaktojnë problemet e shpinës. The motion should be preserved, especially in cases with multiple disc herniations. Lëvizja duhet të ruhet në rastet, sidomos në rastet kur ka shumë herni të disksheve, shumëta. If you have only one level problem, Nëse ke vetëm një problem të një niveli të parë, stopping motion in one level may not be so critical. të ndalosh lëvizjen në një nivel nuk është shumë problematike. But if you stop motion in 2 or more levels, Por nëse ndalon lëvizjen në 2 ose më shumë nivele, in the following years, në vitet e ardhshme, you have the risk of having an additional problem in the adjacent segment, neighbor segment. Keni probleme domethënë që mund të shfaqet edhe në disqet fqinje. So, in some cases, Në disa raste, a surgery may create additional problems in the future. kirurgjia mund të shkaktojë probleme shtesë në të ardhmen. In order to prevent those additional problems, Në mënyrë që t'i parandalojmë këto probleme shtesë, we want to preserve motion as much as possible. duhet ta ruajmë lëvizshmërinë sa më shumë të jetë e mundshme. It is also important for the aesthetics, walking aesthetics, Është gjithashtu e rëndësishme për estetikën e të ecërit and for general functionality of the spine. dhe për funksionin e përgjithshëm të shpinës. First of all, what causes spinal problems? I mean, this is important. There are some genetical factors, those we cannot change. Pikë së pari duhet të dimë se cilat janë shkaktarët e dhimbjeve të shpinës. Janë disa probleme gjenetike, të cilat nuk mundemi të ndryshojmë, But there is also other factors, po ka edhe faktorë të tjerë, like our weight. si për shembull pesha. So, in order not to have spinal problems, it's important to have, it's important to be as close as possible to the ideal body weight. Në mënyrë që të mos kemi probleme me shpinën, duhet që të kemi të mundur që të jemi sa më afër peshës ideale. So, if we have excessive weight, it's important to lose some of it. Nëse kemi shtim, do me peshë mbi peshë, është e rëndësishme që të humbasim peshë. Second, activity, Së dyti, aktiviteti fizik. especially when you're trying to lift something off the ground. Veçanërisht kur përpiqeni të çoni diçka nga toka, It's important to kneel down, është e rëndësishme që të gjunjëzoheni, because if you bend directly from the spine and try to lift a heavy weight, sepse nëse përkuleni direkt, domethënë edhe përpiqeni që të çoni një peshë të lartë, that has a risk of causing disc herniations. ka një risk që të shkaktojë hernie të diskut. The third is nutrition. E treta është nutrimi, ushqimi. When the disc ages, Në moment që disku vjetërohet, it loses its water e humbet ujin, and it loses some of its proteins, edhe disa nga proteinat e tij. especially collagen type of proteins. Veçanërisht në llojin e proteinave të kolagjenit, Using collagen supplements duhet të përdorim suplemente kolagjeni and drinking a minimum of 2 to 2.5 liters of water per day. dhe të pim 2 deri në 2 litër e gjysmë ujë për ditë. These are important to maintain a healthy disc. Këto janë të rëndësishme në mënyrë që të mbajmë një disk të shëndetshëm Regarding activities, në lidhje me aktivitetin.
simple walking helps a lot for the discs to supply nutrition to them. Mjafton një ecje e thjeshtë e cila ndihmon shumë që të ketë nutricion të diskut. A minimum of 6,000 to 7,000 steps per day is recommended. Minimumi 6 deri në 7.000 hapa në ditë është e rekomanduar To preserve disc health. në mënyrë që të ruajmë diskutin. Because with this bouncing movement, the disc gets healthier. Sepse me lëvizjen bouncing, domethënë me lëvizjen e lart edhe poshtë që bëhet të këmbëve, disku qëndron më i shëndetshëm. Dita botërore e shëndetit me 7 prill është shënuar edhe në Kosovë. Me rastin e kësaj dite është theksuar nevoja për shtimin e numrit të qytetarëve të vaksinuar kundër COVID-19. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, Naser Ramadani, ka thënë se aktualisht jemi në situatë të favorshme me pandemin, por ai ka bërë thirrje qytetarëve që të vazhdojnë të vaksinohen. Situatën e përgjithshme epidemiologjike, e cila është tashmë e qetë, siç e dini, dhe po presim që duke mbikëqyrë që kjo situatë të vazhdojë si e tillë, dhe në anën tjetër me një temë të jetë specifike dhe të ndjeshme, vaksinimin e popullatës kundër COVID-19, në cilin vaksinim mund ta shënojmë sot në ditën botërore të shëndetit si historie të jetë të suksesshme për popullatën e Kosovës, në cilën kemi arritur objektivat tona dhe po vazhdojmë me të njëjtin intensitet të punojmë edhe më tutje, pa u ndalur dhe ekipet pa pushuar fare, në mënyrë që të realizojmë të gjitha objektivat e mbikëqyrjes së përgjithshme të COVID-19 deri në përfundimin definitiv dhe arritjen e pikësynimit të rastit 0. Thirrjes së Ramadanit i është bashkuar edhe kryesuesja e Komisionit Parlamentar për Shëndetësi, deputetja Fatmire Kolçaku. Dhe fatmirësisht me një situatë shumë aqet epidemiologjike, pra një falënderim i madh për punën e bërë pa pushim, pa ditë pushimi, por edhe me një mesazh nga ky vend, duke është evidente që kemi rënje të kërkesës për vaksinim, ndërsa vaksina ka mjaftueshëm siç e kuptuam sot, dhe i ftojmë gjithë qytetarët e Republikës Kosovës që nuk e kanë shfrytzuar këtë drejt që të vaksinohet, sepse vaksina është falas, është dëshmuar tashmë që janë sigurta, është dëshmuar që kanë arritur që të minimizojnë rastet e vdekjes dhe rastet me pasoja të rënda, pra dhe zvogëlimin e dukshëm të rasteve. Prandaj nga ky vend avokojmë për vaksinim. Vaksinimi definitivisht një storje suksesit. Të dashur shikues, këto ishin materialet e përgatitura për këtë emision. Ju faleminderit për vëmendje dhe natën e mirë. Ky emision u mundësua nga